Blerim, unë ne mërë tem, ne mërë krejtë aty një që ka ndonë pare për këtë shpi, i kam qelësat e shpis. Qelësat e efë kësaj bukuroshës, e kjo leta që i dhe. Nderës shumë, gjithë aty një që i fëndë. Në cilin dushë? Qëtë në dhe? Jemi në Velekin së të Gjelanit, blerim leci me familjen e ti, sa po i morë qelësat e shtëpisëri. Kur ishim para kësaj radhe, ta vizitojmë e gjetëm këto kushte. Kushtet shumë shtira, kjo shpia huj, tokën e kena po shpis, po mujmë me po. Ky njeri, ky kojshia ka blekit veni, këtë shpion, na ka thonë me dalë, na veç pështim qështë. E shka dëni me bo, kur dëni për të? Ku keni me shku? Zdim ku me shku heq, ku shkan na përbanej sa thmin s'po t'i dora kërkosh edhe s'po kejme. Shtu katastrof. S'po dim shka me bo. Veç tokën e keme e kuq. Shtiru bo me këtu, hon. Her për nalë ka njerë si rralë. Me rast social. A po më në mja dalë? Pa i dyqysh për me hangër me pi i posilë ta. Por shpi u bo shtirë me këtu. Me këna arme jo njës shpi. Po, falim derit, falim derit, falim derit shok. Falim derit. Sët, lërem, që shë sët? Mirë shumë, falim derit shumë për atyjnë dhe për të gjithë. Ata që ka kontribu për këtë shpi, për më pasyush se që kanë përnua dhe pru. I falim derit të gjithë. A je knasën? Shumë, shumë. Zoj. Falim derit, shumë, Zoti, jesh për lekt juve, ata donatora, ata bëmirësa. Kush ka bëmirë, ka dhëmë. Zoti, jesh për lekt. Se shumë mirë. Që shumë dhe shpia? Me të natë mirat, shumë mirë. A kemë në dhëmë qështu? Së këmë në një kohëveq. Në përnër jo. Në kohëveq. Por te e Zotit, të isa në banë, Zotit kur mështë hupë ty e atyne. Falë njerëzve të bëgnetit mirë që në djerë se atyne jepin për familjet në vojtare, edhe sot ju bënd me shpitre. Po, falënderit, Allah, ish për blekt krejt tyje, që i mundu. Ata që kanë donë pare, kanë nevoj për lutit e juje, na shumë shpesojmë që ju s'kini me harrun do atë e juje. Kur hes njët, ata që kanë donë pare. Shpia është jetë. Nëse harroj pa Zotis se harroj, kush ka bo mirë Allahi, ish liroft kur, ish përblet për këtë dynjo e për ata. Ba mirës edhe kjo familje sa po i murë qelësat e shpisëre, fal jush, fal kontributit tuj. E ne nuk ngele gjatë jetër, vese me thonë familjes për haj ju kovë të gëzofshi, shtëpin ere, u gëzofshë edhe ju, këtë që t'jemi, nuk përfundën këtu, karvani jënë, së të nditën në qytetin e Gjilanit, do të dhurën qelësa të shtëpive të reje. Zotë ju është përblikë. Pa, e mërë.